pite shivas, da shivas, da shivas, Maria na shukulela, kulela, kulela, Oyena shukotera, okera, okera, Askuja kena frikan, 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 Mevete kena frikan, frikan, frikan. Oye pisina yon, ki e kampion, Oye pisina yon, ki e zemna yon. Să
Ahmet Hakici. Victoria Steen Zonia Dutrein. Alan Yoshkarski. Basit Kalink. Alban Mucici. Përparim Osmani. Donat Hasanaj. Diar Miftaraj. Lorik Boshnjaku. Lirdon Petahaj. Kastriot Selmani. Dhe natyresht do t'jetë dhe treneri Mirel Josa. Përndojmë nga presidenti i Republikës Kosovë, zoti Hashim Thaçi, Gramoc Bokri, Akim Ademi, presidenti FFK-s, Kujtim Gashi, ministri i sportit, dhe naturisht Erol Calia, ishte sekretar. Jetuar përkitje e merituar për Prishtinën! Falenderoj për një super ndeshje! Asnjë fare dhe meriton. Drita Eri Lamçaj. Gjevdet Shabani. Haji Neziraj. Betim Haji Musa. Leutrim Recepi. Dorar Ramadani. Arbër Shuala. Oh, Salihaj, që është sekretar i FFK-s. Ajo presidenti Republikës së Kosovës, zoti Hashim Thaçi. Sportu me Gramoc Bokri do të bëhet kupën për kampionin e dilitarit të Kosovës. Unime Kosovar, Drita! A kanë kupën për para e